Unë jam Bujar Statosi, udhëheqës i departamentit të biznesit. BPB fokusohet tek bizneset mikro, bizneset e vogla dhe ato të mesme. Këto biznese janë shtyllë e zhvillimit ekonomik dhe rrisin punësimin në vend. Në fakt, këto biznese përbën shumicën e biznese jo vetëm në Kosovë, por edhe në botë. Ne kemi një qasë gjithë përfshirëse ndaj bizneseve, që nuk kupton, ne ofrojmë një gamë të gjerë të shërbimeve dhe produkteve financiare dhe jo financiare. Përfshirë këto teknologji më të avancuar bankare. Ka qenë një rrugë me shumë sfida, e me shumë plane, e me shumë përkushtim. Gjithmonë kemi synuar të jemi në koherencë me emri që ne mbajmë, që të jemi banka e bizneseve. Mburremi pas ja kemi dalë. Ne jemi në kontakt me klientët tonë në baza ditore. Vazhdimisht marrim feedback nga bizneset në mënyrë që ofertat dhe shërbimet tona të përshtasim për përmbushjen e nevojave të tyre. Qëllimi ynë është ndërtimi i relacionit afatgjatë me biznese dhe rritja zhvillimi i tyre i qëndrueshëm. Zhvillimi është reciprok, pasi që me rritjen dhe zhvillimin e bizneseve automatikisht ndikon në rritjen dhe zhvillimin e bankës. Por kjo komunikim, të cilin e kemi të vazhdueshëm me klientët tonë, ka nxjerrë në pa edhe disa nga projektet tona më të mira, si Akademitë e Bizneseve në 7 regione kryesore, përfshirja financiare cila ndryshe quhet edhe Financial Inclusion, që i bjen financimi i startup bizneseve. Përkraja e grave në biznes ka qenë një projekt tjetër shumë i suksesshëm dhe mbështetja e ideve inovative dhe grupeve të ndryshme. Këto janë edhe arsyet se pse ne gëzojmë në numër të madh të klientëve që na besojnë si partnerin e tyre strategjik. Ne kemi kaluar shumë vite së bashku dhe tash gëzojmë një sukses për të cilën jemi krenar. Ne do të mbetemi me ju, ne do të vazhdojmë të jemi partneri kryesor i bizneseve në Kosovë. 20 vite BPB, banka vendit tonë.